Sigurisht që aty, në bazë të atij programi, do të mbështetet fuqishëm sektori privat, do të jenë, do të jenë 1 miliard euro që do të jenë garantues, do të përdoren si hipotekë për kreditë bizneseve, cilat në mënyrë automatike ja lejojnë qasjen në pare, në cash bizneseve, sepse kemi mungesë keshi dhe bizneset tona ballafaqohen me mungesë të tillë, pra do të kenë qasje shumë më të lehtë. Bizneset tona do të zhvillohen. Është një fond tjetër i bizneseve nga diaspora. A do të përkraheni mbështetjen në VMT, do të merremi në VMT, apo do të merremi me programin e majt për shpejtimin e ekonomisë së vogël që e quajmë. Se ju jeni hinë në një parti të përbashkët që janë do të majtë të ju jeni djathtë. Aty jam ka dalë. Domethënë pa diskutim se mbështetja direkte nuk do të përkrahen vetëm në VMT, pa diskutim që do të përkrahen të gjitha llojet e bizneseve. Domethënë që vetëm Vendosja ka me përkrah biznesin e lartë, a është partia e majtë, kështu po thonë? Qysh biznesin e lartë. Tash të gjitha llojet e bizneseve. Të gjitha llojet e bizneseve. Milionerat shqip. Pa diskutim milionera. Tash biznesi i madh është biznesi i madh, biznesi i vogël është biznesi i vogël, dhe mbi 9% të bizneseve në Kosovë janë në VM. Kështu që pa diskutim që fokusi jo i Kosovës, po se secilës ekonomi të botës është aty. A mund të shtemi Bim Dalbinin që me moj tonën me shpëtu ekonominë e vogël dhe klasën e mesme me shpëtu për krizës, për varfërisë? Çfarë varfëri, o Blerin? S'ka hiç, a? Para, domethënë 4-5 euro